Nga kjo e inte, Shqiptarët që zotërojnë një certifikat vaksinimi kundër COVID-19 mund të udhëtojnë në Hungari. Hungaria ka njohur të gjitha vaksinat e përdorura në Shqipëri, përfshirë edhe atë ruse e kineze. Vizitorët e dy vendeve nuk do t'inë nështrojnë masave ndaluese të COVID-19. Marveshja për njohje në vaksinave u firmoz disa dit më par nga dy kreministrat, Edi Rama dhe Viktor Orban, Në një postim në rritet sociale, ambasada shqiptare në Hungari shkrua se nga data 10 qërshor hynë në fuqi marveshja për njohje e ndërsil të certifikatave. Certifikata digitale e vaksinimit meret në i Albania pas marjes e dozës e dytë.